Thë. A është definitive që më simdhënësit në shtator nuk paguhen heqë? është definitive që Ligji për Greva në njënit të tëmdjet e përtsaktohen qartë se për mos pun nuk ka pagesë. Dhe është e vërtet që ne këtë e kemi diskutuar më shumë se njëherë me kryesin e zbashkut, duke u siguruar që të përcelin mesajin tek mësim dënsit, në mënyrë që gjithë vendime që i marin të jenë të bazuara në të gjitha argumentet. Për të kësaj e kemi pasur, dhe me thënë, disa herë edhe deklarativisht, në mënyrë që të mozvim të kjo situatë ku të kemi mësim danës të cilët ndoshta edhe nuk kanë qenë të informuar drejt, apo kanë qenë të keq informuar për kunder se ligje e për caktan qartë dhe për kunder se përpjeket ona kanë qenë maksimale për të bërë të ditur këta dhe është vërtet për të ardhur ketë që një kryesies bashkut e cila me vite tashmë ka organizuar greva e kërkesa për greva, kërcenime me, me greva, në një situatë si kjo kur jemi pas pandemis, kur humbjet për fmi kanë qenë tepër të mdha, edhe është vërtetuar shkencerish nga shumë studime të organizatave kredibile gjithandej në botë, me një letësi e fut gjithë sistemin e arsimit në grev, duke hum për 22 ditë mësimi për fmit, apo 12% të rezultateve të, do me dhonë gjithësisht, kose planifikuar për mësim. A, shuja, pëse u botë tem, kjo është një vendimi ju a i djeshëm e, për kalendar të ri të vitit shkollor për orë shtes edhe një vendim që për orët shtes për punën shtes që realisht është kompenzimi orëve të humbura, se si janë orë shtesë, ato orë janë humbë bolë dhere me më tani. Mësim dhe nësit mund të pagua në avant, edhe ka pas deklarime që sot dolin pagat, ka pas konfirmime, ka pas prononcimet zbashku që janë ka i presin sot edhe më pas nëse sot nuk ju dolin do të bëjnë diçka tjetër, a kanë ata njerëz arsuj me prit që ju delë diçka në gjirologarin shtator, apo prej nesër krejtja në më bërgjën banka? Këta që kanë kredit. Uh ajo që ka, të me thonë, e kemi bërë të qartë, e kemi kërkuar, është në një situatë të tilë, kur për fatë të keqë, kemi një kryesi të sindikate së arsimit, që i la në balt të gjithë mm -hmm. antarët të vetë, me një papërgjithsi të plot, dhe ma dje edhe në këtë situatë, kur dhe duhej që tishin, dhe me thonë, në diskutime për të pa po se a mund të realizohet diçka në këtë drejtim, ata vazhdojnë me kërcenime që jo nuk do të zëvënsohen orë të kështu me rratë, uh, por për të kësaj, uh, naturisht se si qeveri jemi të për të vedishëm edhe për uh, gjendje në socioekonomike, edhe për inflacionin, atësa jemi të vedishëm vendishëm që ligjit duhet të respektohet në tërsi e që po ashtu mësimi për fëmijet duhet të mbahet edhe të kryhet puna e planifikuar për mësimë dhënsit. Në këtë linë, ne si Ministri Arsimi, të më thonë në momentin që me datën të re uh, filloj mësimi, mm -hmm. për pjesën më të madhe gjësish në gjitha shkollat me preja shtim të disa që i këshim filluar më herët, uh, me njëherë kemi uh, bërë i shikimin e kalendarit të vitit uh, shkollor, duke i parë mundësi se si mësë miri të akomodohen ditët e planifikuara, sepse janë të caktuara ditët e mësimit për nëzansit, për fëmitët cilët janë parashkullore dhe ata nga klasa parë e parë dherë në klasën e 8, është të përcaktua ligjërisht se janë 185 ditë mësimi në vitë, sure. për, për në zënë si prej klasës së në ndiri në klasën e një mbëdjet janë 175 ditë mësimi dhe për maturantët janë 160 ditë mësimi. Dhe në këtë situatë, ne kemi rishikuar komplet uh, kalendarin e vitit shkullor dhe në mënyrë që uh, si qeveri të jemi plan mësimë dhënzve pa qka se u vunë në nga ana krysisë zbashkut, ne kemi dërguar propozimin në Ministri të Financave që të bëhet pagesa në avans me pritjen edhe me garancin që se cila dit e planifikuar në kalendarin e ri dhe të respekto